Rezultatet jo zyrtare të zgjedhjeve parlamentare në Maltëzi tregojnë për një rezultat të ngushtë mes dy forcave politike që zhvilluan një fushat të ashpër zgjedhore në vend. Koalicioni Proserb mori 28 mandate, kurse Partia Demokratike Socialiste e presidentit Gjukanoviq i takuan 29 mandate, por asnjëra nuk e fitoi shumicën prej 81 vendeve në parlamentin e Malit të Zi. Edhe pse të dyja palët e shpallën fitoren, megjithatë paraemërohet që alianca proserbe për të ardhmen e Malit të Zi do të ketë mbështetjen e koalicionit pro-malazez Paqja i Shkombyn dhe të koalicionit e Zeza në të Bardhë. Pikërisht janë 4 mandatet e koalicionit e Zeza në të Bardhë, të ullhequr nga shqiptari i njohur në skenën politike në Malit të Zi Dritan Abazovici, i cili do të mundësoj formimin e qeverisjes në këtë vend. Partia Demokratike Socialiste e presidentit Gjukanoviq për herë të parë në këto 30 vite të qeverisjes së Malit të Zi nuk mundet të bëjë shumicën me partitë aleate, edhe pse ishte partia qendrore në antarësimin e vendit në NATO dhe në antarësimin e moshëve në Bashkimin Evropian. Në këtë kuadër, lista shqiptare përfaqësohet me 2 vende në parlament, gjë që konsiderohet sukses kur dihet se në mandatin e kaluar janë përfaqësuar vetëm me 1 deputet në parlamentin e Malit të Zi. Liderët e opozitës dhe vëzhguesit e demokracisë dhe të drejtave të njeriut kanë akuzuar në vazhdimësi partinë e pushtet për korrupsion dhe lidhjet me krimin organizuar. Po ashtu, çështja madhore në gjithë fushatën zgjedhore ka qenë ligji i miratuar në fund të vitit të kaluar për lirinë fetare që kërcënoi pasurinë e kishës ortodokse serbe në Malit të Zi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe vëzhguesit e ndryshëm vendor dhe ndërkombëtar vlerësuan mbajtjen e qeta të zgjedhjeve me që rast nuk u shënuan ndonjë parregullsi e theksuar dhe se në përgjithësi u respektuan masat ndaj pandemisë. Për Zënë Amerikës nga Ulqini, Alisalej.